Me kapele në kokë dhe me një mask anti-Covid, një njeri rreth moshës 25 vjeç ka grabitur 100.000 lekë të reja brenda postës në Kamës. Ai ka kërcënuar punonjësit e postës me një armë e cila në duke duket lodër. Incidenti ndodhi në orën 14:20 minuta të SH-s. Autori raportohet se ka ardhur drejt postës në këmbë, nuk ka ushtruar dhundaj sportelit të këtij filiali dhe më pas ka marrë parat dhe është larguar sërish në këmbë. Nga veprimet e kryera, duket se ai e kishte studiuar më herët planin duke marrë informacionet e nevojshme, pasi brenda saj në momentin që kreu grabitjen nuk kishte klient. Në çantën e dorës ka tentuar disa herë për të nxjerrë diçka në të cilën policia e ka verifikuar si pistolet lodër. Në kërcënimin e saj ka arritur të grabisë 100.000 lekët që ndodheshin në ark. Sapo ka kryer edhe grabitjen, njeriu është larguar në rrugicat e lagjës për të humbur gjurmët. Policia dyshon se ai është banor i zonës, e ndërsa disa persona janë shoqëruar të cilët shiheshin si të dyshimt për ngjarjen. Pak muaj më parë një tjetër post u grabit në zonën e Babrus në Tiranë. Autorët ishin të mitur, e ndërsa shuma që morën nuk ishte e madhe.